Atëherë, në onkologji nuk ka asë njëherë urgjensë. Nuk ka aspektin? Urgjensë. Në aspektin, kjo s'do thotë që pacientët duhet presin. E qartë, e qartë. Pra, që onkologjia dhe gjatë kohës pandemis ka qenë i vetmi spital që ka qenë jashtë kufizimeve të kirurgjisë e tjerë, pra, që është një diçka që ne kemi qenë punë gjatë kohës. E kuptoj. Por, elementi kryesor që duhet dihet është që në onkologji, ajo që ka rëndësi është një trajtim që duhet të jetë i dedikuar për pacientin. Dhe një diagnostikimi plot. Ose më sakt, i personalizuar. Pra, një nxitim në trajtim nuk është asnjëherë mirë. Pse? Sepse lufta me formacionet tumorale të gjirit, pra po flasim malinje, nuk është një çështje muskush. Pra, nuk ka të bëjë sa i madh është ose sa i vogël është. Formacioni mund të jetë 3-4 cm, dhe operohet, që në fillim, qofse nuk do duhet të ruhet gjiri. Element tjerë që janë pjesë të asaj gjukimit që bëjmë ne, por mund tjetë formacion 5 mm, le temi një centim. Po të mund tjetë shumë i rezikshëm. Por nuk operohet. Nuk operohet. Sepse pra, është tjil, është unik, është specifik. Sepse është tjil profili imunohistokimik që nuk futesh dot në kirurgji, do të futesh në kimioterapi për para. Pra ne duhet më pak më shumë kohë për të parë situatën. Pra ne nuk kanë zitim. Pra ne nuk kanë zitim. Një specifikat e zonjës nuk i di e tjerë, por në shumë mirë që është dhe gjithë faktet.